Mirëse e erti. Të martuar prej 72 vjetësh, Kola dhe Mrika, 94 dhe 90 vjeq, janë super gjyshërit që pas betejës me COVID-19, sot gëzojnë shëndet të plot. Jetojnë në fshatin Prosek të Mirëditës, në këtë kull ku kanë rritur 8 fëmi. Pas një muaj kurimi në shtëpi, ata janë rikthyër punve, për të cilat thonë se kujdesen gjdo dit në këto 25 vitet e fundit që jetojnë së bashku larkë fëmive. Përbalja me virusin nuk ka qënë e leht për ta, por në fund, ja kanë dal. Tek sa rëfejnë momentet e vështira, kolla të regonë se si arriti ta kaloj këtë sëmundje. mundje. Unë kom pesë operacionin të rupë. Mi më dhe pesë atë operacionin nuk më ka bon sa më ka bon kjo së Unë kom kërku dhe një mjekë, e mjekët. Mjë, nuk më ka lajë. me përbalu e dhe me shpenzime. Mon familja më ka mu djetë. Gjitë me parë që më ka katë, smunja dhe gjashtë dhe ditë rështë më ka mu tjetë. Tre herë ditët, ditë kam hangër tre lutë mjallët, tre limona dhe tre portakalla. Duhet ajrë, duhet të hefish, kam bon prova të ashti, shkoj një kilometre i gjithë. A i thotë se në spital nuk do të shkonte, duke unisu nga fakti që qendra shëndetsore fshatit nuk ka asë një kusht. Do shkojë në spital, Covid, apo jo? Ja? Jo, më përmeti jo. Përse? Pra në Shënër shtetësore nuk ka një aparat me mëtë tensionin, më. shka një shërinkë. 94-vjeqarja Mrika tregon se kujdesi bashkëshortit 90-vjeqar, edhe pse i sëmur njësoj sa jo, si ka munguar ditë natë. Kafe dhe një gotë raki për shdo ditë, nuk i ka lënas në ditët me Covid. Kaptena mbende, më, më tepër, zionësën hëshëm, e kujmë lëdet në sëtë, të tharë buke, të tharë të të tharë, të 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 do të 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 Po ta thë mund të e përgjyshin, si asë e, asë dë bi, asë gjaj, si së vetë si më ka bënë këj, këtë nuk ishëm shtrumën të eme, dy bënë të gjithë në të e lume, qashëm, përtejtëshëm, që ashtë ju më kamë, të bënë së vetë Kras kujdesit për njëri tjetrin, një nga vajsat të mbyllë bashk me prindrit për të shërbyer, e kur gjëndja e tyre vazhdoj po njësoj, ga emigracion ju këthyen edhe fëmijet e tjerë, duke i shërbyer me radh njëri pas tjetrit. Një familje madhe me shumë fëmi, si pas të zotit të shtëpis, është jo vetëm tradit e shqiptarit, por një mbështetje për dit të mira e të vështira. Gjemë nga nash, të tret gjemë nga Italia, vajza, kunata, reja, gjithë më kanë artu, më kanë shëby, ka dhe ditë për shëshë. Historia e tyre është një mesaj shprese në ditë si këto ku COVID-19 kam bërthyër gjithë botën, por që super gjyshrit nuk im poshti. Ata presin të festojnë së bashku 100 vjetorin e lindjes dhe 80 vjetorin e martesës së tyre.